është fajtori që janë vjedhur dhe po vidhen? Kush është fajtori? Te kush ta kërkojmë fajtorin? E gjeni dot? Pra, edhe kur janë opozitë, po edhe kur vinë në pozitë, ata. As ja fut kodërdi. Po pse? Po lodhe burri dhe u shkatrove ti. Po pa se ti çaj bën aty. Po jo, po flas, më tregoj njerëzve situata kjo vjedhjet, ke parasysh janë vjedhur miliona. Ma qet, ma qet. Ma edhe qet, po. Po si ta marr më qet? Ma qet për shembull. Filloi pika pak. Ha, e kupton? Se kupton. Jo, se kupton. Jo. E po duhet pish ti ta kuptosh. Duhet të pi. Ha. Po pse kjo e pira kaq të mira ka? Se nuk e kuptoj, po më del dhe specialist pije tani, s'po të marr vesh. Si, ashtu, ha? Ka të mira shumë pija? O shuni lokes. Sa fëmijë jeni ju? 7. Jeni 7. 7 cop, po. 7 cop. 7 cop. Po si. Vetë Novruzi me dorën e vet i ka bërë. Po, Nokia e ka qef pak pijen duket mua. Po e ka. E kthe. Të ma përshëndesi shumë Noken mu. Patjetër. Ha? O Noke, të përshëndes! Noke, qera ta. Pira ki dhe the pshtjegës. Po, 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 dhe s'të fal Nokia. A? A? Ka lezet. Ka. Pra, duhet të mësosh 10 pikat kryesore, arsyen se pse njeriu duhet pi. O, pse ka 10 arsye që... Patjetër. Ashtu? Patjetër. Po hajt ta dëgjojmë atë leksionin. Arsyeja e katërt. Një minutë, ore. Ha. Duhet thënë së pari, pastaj se katra i thon 3, 3 ç'i bëre? Po, po t'jem te. Se te fillo së pari, e dhe ke dheta i shmen ato. Unë e filloj ke katra. Se ke pirë pak. Ashtu. A, fillon te katra. Ke katra edhe filloj gradualisht, gradualisht, edhe njerëzit kënaqen. Në rregull. Atëherë së katërti sipas teje, kush është arsyeja e katërt? Arsyeja e katërt është për shembull. Për shembull, çka e dallon njeriun nga kafsha? Kafsha. A? Po kafsha është. E dallon pija. Njeriu për shembull, po mos pije. Po? Ecën drejt. Kjo është arsyeja e gjashtë. E gjashtë? E gjashta, po si? Po e pesta, Flori. Mos u ngut, mos u ngut. E gjashta. O, buçko. Mos u ngut, se i di unë ato Po. Arsyeja e gjashtë. Pra ecën njeriu kështu statik, drejt. Po, po. Ndërsa pijanecët e mësun njerëzimin se duhet me pi. Edhe t'i japin një ecje tjetër. Dhe ka një ecje tjetër. Që? Për shembull, me lëkundje. Ëh. Ose zigzake. S'e kuptoj. S'e kupton? Jo. Shifë mu. A, kjo! A, e kuptova. A, e merr Bravo. Bravo. Kjo është ecja me zigzake. A. Bravo. Kjo ishte së gjashti. Kjo ishte së gjashti. Tani së pesti. Së shtati. Së shtati. Së shtati se s'ma mente. Më fal. A e kupton? Po së shtati? S'e kupton. S'e kupton. Njeriu të shti për shembull që po mos pije nuk sha dot. Nuk shan dot. Nuk ka sharje, nuk Po. ekzistojnë. Kurse po pive? Mirë, po po pive, atëherë fillojnë e të vinë, pasurohet dhe fjalori i gjuhës me fjalë tarta. Për shembull? Si për shembull, legen. Po hajvan. Maskare. Po. Hajvan. Ot nanën. O, sa mirë me qenë shqiptar, o hej. A, o hej. E kuptova. A, Po, shkëlqyer. E, pra. Po. Pra, njeriu pin nga mërzitja. Pi nga mërzitja. Po, si, pija është anti-mërzitje, anti-ankth, Anti-stres. Anti-stres. Ça thua, mo? Së teti, të shti, e, njeriu që pin asnjëherë nuk vritet. Nuk vritet. Këtë ta ke sigurt për me. E jo, jo. Si Ma trego si shembull, hajt. Që ta dëftoj unë Po. për shembull. Ti s'ke pi, esëll. Po. Unë kom pi. Ke pi, po, edhe? Prej katit katërt, na bjem të dy, hop në asfalt. Po, unë? Ti të shkojsh në Samës? Po? Pa tjetër. Pa Po? tjetër. Kurse ti? Ti të shkojsh në Samës, nëse unë direkt do ngrehem avash avash, do shkunem, e në do tham, kush më shteu? E. Pra, ai që pi, ka perëndi. A, Ai që pi e mbron Perëndia, ë? Si kujt Po mirë, kur qenka kështu atëherë pse mos i sugjerojmë më shumë kryeministrit Edi Rama që shqiptarët të pinë, ta legalizojmë me fjalë detyrimi çdo shqiptar duhet të pi që të harrojmë hallet, problemet, ë? Patjetër, patjetër duhet me e bo atë urgjentisht bile. Po ti t'i bëjmë një letër më mirë. Patjetër letër. Ë? Patjetër. Më duket se kemi aty, më fal, më po, fal. Po. T'i bëjmë një letër Edi Ramës. Jemi dakord? Që ta bëjë ligj. Po, Atëherë, patjetër. T'i shkruaj unë Edi Ramës, se kam shkrim të bukur, ë? Atëherë. I dashur Zoti kryeministër. A, një minut, një minut. Që dashnore e ke ti Edi Ramën? Pse, ça i thash? Po ti, a, më bje pak një, një shishe rakie, një dy gota. Ha. Pse, duhet pi, duhet pi? Pa, pa tjetër se pas pives, s'ka... Faleminderit shumë. Jeni shumë gjentil. Urdhëro gotën. Po. Ashtë. Mjafton, mjafton. Po. Teshti ta bëjmë gëzuar bashkë? Gëzuar. Hajde gëzuar teshti. Gëzuar, hajde boft mirë. Ashtë, shkruj teshti. Ha, po, e, kështu është, e para kështu është, ha. Se kalo masanej. Mësohesh, ha. Ha, kështu. Ha. I nderuar, shkëlqesia juaj, i madhërishëm, i madhërishëm. Mirë, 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 je dhe këtu, po shumë gjatë e ke, prap, e ke gjatë. Hajde gëzuar ndonjëherë, çoje edhe njëherë. Po e ktheva unë. Çoje, po e ktheve me fund ti, urdhno. Ashtu. Hajde gëzuar. Ja gëzuar. Bëje gëzuar. Çoje. Ashtu, ho teshti. O, o bravo të qoftë. A e kupton teshti? Kaq, nuk ka nevojë mo. O, po se o e kupton edhe ai edhe gjithë shqiptarët. Shih mu për shembull, që dhe kur të tham ti. O! A e shef? A e shef si bojë me Po, pra, po, e kuptuar, wow, A e shef si e kuptoj? E tmerrshme, si s'më shkoi mendja, a? A e shef si shkoi mendja ti? Ua, wow! Ha, shefi, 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 a e shef? Ua, Wow! Wow! What more dreqi, e mësove, ha? Ua, mushe, mushe, mushe. E do në një, ha? Wow! Wow! Hajde. What boft mirë? Wow! Wow! Fantastike, ha? E bërë ka rëshe. Teshti. Hik ti teshti shef punën. Ku? O te. Tiki. E zuket e mëseu. Hey, oh! Ik te që do vinë ato të PD-s, kanë konferencë për shtyp. E, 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 hajde. Si jeni, zonjë? Si, si jeni, si kalut? A u lodhët? Do shani sot, a? Po. A, ta sheshi gotë tje? Ju lutem. A? Ju lutem. Pa zotin. Ju lutem. Shoje peshe... Ju lutem, zotri. Me e si dush. Po, vazhdo, vazhdo. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje. Përshëndetje. E shef teshti? Po ta kishe pi, këtë s'do bëshe... Po ju lutem tani. Vazhdo, vazhdo. Kam dalë sot këtu në emër të Partisë Demokratike, por dhe t'ju bëj të fala nga kryetari ynë që është në Bruksel, zoti Lulzim Basha. Të fala paç. Edhe te ti bëj shumë të fala prej meje. Patjetër. Sot, ai ju bën thirrje nga thellësia e shpirtit me zemër. Edi Rama, ik! Ku ti ike? Që e fut kot të shi? Ngre, një, me, me dhe gotën, kape gotën, shoje, shoje! Ngjo mu, hajde, hajde gëzuar një, hajde, atë mos atë keshe. Ashtu, ma e, mos e hiq gotën, ma e në dorë. Ha, po, vazhdo teshti. A do si pak pasi. Ky kriminel ka dhënë urdhër që peshqit të largohen nga ujërat tona, duke i lënë peshkatarët në mjerim. Aha. Edi Rama, peshkun e ka inat se është mësuar të hajë ngjala. Ha? Shti, shti. Po ç'të bëri peshku ty, mor që peshku të... Të... Ha, ha. Të... Ha, ha, peshku, hajde gëzuar, gëzuar, gëzuar. Shtire, Nejse. shtire, ha. Nejse, larg duart nga peshku! Larg, larg. Peshku nuk shko para, që e një. Pa, pa, pa kraki nuk shko. Te se Edi vazhdo se Rama. s'kom, nuk kom merak. Vazhdo, pa, vazhdo sa... Edi Rama! O diktator! Ik Edi Rama! Ik ti me gjithë koçon tënd të dhjerë, të mjerë, se Rama me koçon kanë bërë një vrim, vër, vrim, vrim në ujë.